Muri e një pjesë e kulmit përfundua në tokë. Në këtë gjendje, tash një javë ka mbetur kula e Demzajmit në qendër të Pejës, për të cilën nga pas lufta nuk po kujdeset askush. Kjo kundë mbrapa meje besohet se është ndërtuar në shekullin e 18. Fillimisht kjo kundë njej me emrin si kula e Zajmëve, mirë po pas luftës kjo e njejta u shëndrua në kula e Duvanit. E njejta pra tashmë ka filluar të shembë dhe si rjedhoj, po paraqet rrezik edhe për kalimtarët të cilët rrezikohen nga shembja e gurve. Duke thënë se kjo kullë është histori në vete, qytetarët të komunës së Pejës kërkojnë nga institucionet që ajo sa më parë të restaurohet. Dëpsi e komunës për inspektoratit që nuk e ka marrë në gjendje, ose nuk e ka shtinë plan ose në projekt. Ka dorë ka herë se kjo është që me thonën objekt historik. Restaurimi është në plan, mirë po nuk dihet se kur do të filloj. Në një përgjigje për ATV-n, Qendra për Trashëgimi Kulturore në Pejë, tha se plani për restaurimin e kullës është tek në proces të projektimit. Ndërkaq sipas kryetarit të shoqatës për mbrojtje të monumenteve, Besnik Goçi, restaurimi nuk është bërë deri më tani vetëm për shkak të historisë. Gjithnjë na kam thënë se kjo kullë nuk duhet që të rinovohet. Kush ka kusht se këtu ka jetu, kuptohet, ka jetu krye kriminali, mos them krye kriminali, po kriminali i cili e ka mbyt Haxhizekën. Ndryshe objekti njihet edhe si kulla e Duhanit, sipas dhënave të Qendrës për Trashëgimi Kulturore në Pejë, njihet me këtë emër sepse ka qenë në shfrytëzim të fabrikës për përpunimin e Duhanit.